Të nderuar të shikues, dashur më kishin ja ku ta kompërsin emisioni Besimi i Krishterë Ortodoks. Dhe në këtë emision do të vazhdojmë me ciklin e emisione përgjigje pyetjeve të të krishterëve. Por mos u mbrokole të bëjmë një pyetje. Pse fatkeqësit godasin njerëzit e mirë? Gjithmonë kjo është një pyetje që na shqetëson, është një pyetje që ja bëjmë dhe Zotit. Pse o Zot njerëzit e mirë vuajnë? Por le të japim një përgjigje. Të gjithë ne dimë se si shkëlqen ari, që është një metal shumë i çmuar, i rrallë dhe është një metal i veçantë. Dhe dimë që ky ar që shkëlqen, që ne e lakmojmë të gjithë, patjetër nuk është kështu i pastër që në fillim kur ai nxirret nga toka. Ai është i përzier me baltë ose me metale të tjera. Dhe patjetër që ai të marrë pastërtinë e vet duhet kalojë në një proces, në procesin e shkrirjes. Pra në furrën e zjarrit dhe aty ai pastrohet nga metalet e tjera, nga papastërtit dhe kthehet një ar i pastër që të gjithë e lakmojnë. Kështu është edhe me njeriu. Po thoj se të gjithë njerëzit kanë ar brenda vetes tyre, pra kanë veti të mira. Por këto janë të përzierë me baltën e mëkatit, janë të përzierë me mendime të papastra, me gjëra që nuk i pëlqejnë Perëndis. Atëherë Perëndia për të mirën tonë që ne të shkëlqejmë nga virtuti, na kalon në furrën e vuajtjeve. Pra ai na lejon që neve të kalojmë në procesin e idhërimeve, të vuajtjes, së mundjes, dhe në përmjet të procesi që ne na duket i dhimshëm, Perëndia kërkon të nxjerrë një gjë shumë të mirë. Pra të shkëlqejmë virtutet tona, ne të bëhemi njerëz të artë, të bëhemi të ngjashëm me Perëndin. Prandaj të dashur më Krishtin, kur Zoti shikon që tek njëri ka ar, pra ka virtute, patjetër që Perëndia këtë njeri të mirë e kalon në procesin e vuajtjeve, jo për ta dënuar, po për ta shenjtëruar dhe për ta bërë atë të artë që kështu të shkëlqejë në jetë të jetëve në mbretërinë e Perëndis. Prandaj të dashur më Krishtin, kur na vizitojnë vuajtje, nuk tregon se Perëndia na ka praktisur, por Perëndia po merret me neve. Tregohet një histori se si një grua shkoi te ati shpirtëror dhe qante dhe tha, Perëndia më ka braktisur. Ati shpirtëror i tha, po pse më grua të ka braktisur Perëndia, ti dukesh një grua besimtare. Po tham ka braktisur se ka 3 vjeta që nuk ndodh asgjë. Pra, duhet keni kujdes ku në jetën tuaj nuk ju ndodh asgjë. Mos lakmoni një jetë pa privime, mos lakmoni një jetë pa shqetësime, mos lakmoni një jetë e cila nuk ka hidërim brenda vetes tyre. Këta njerëz që kalojnë një jetë të tillë ose janë fëmijë, ose janë njerëz që Perëndia nuk i ka vizituar ndonjëherë në jetën e tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, kur na vizitojnë vuajtjet, hidërimet, sëmundjet, fatkesit, kjo tregon se Perëndia po merret me ne, ka diçka të mirë brenda nesh që ai kërkon ta zbulojë, ta shenjtërojë dhe ta ndriçojë në jetë të jetëve. Le të themi edhe një pyetje tjetër. Pse egoizmi konsiderohet si idhujtari? Egoizmi do thotë ta adhurosh veten, pra ta bësh vetën qendër të jetës tënde dhe të tjerët të rrotullojnë rreth vetes tënde. Kjo do thotë që ti bësh një idhull. Idhulli çfarë është? Idhulli diçka që konkuron Perëndin. Ne duhet dim se Perëndia është qendra e jetës sonë dhe neve dhe të tjerët duhet të rrotullohemi rreth Perëndis, pra rreth fjalës dhe veprave të Perëndis. Kështu që ai njeri që është egoist, ai është idhujtar. Dhe idhujt janë të neveritshëm për Zotin i janë të dënushëm. Prandaj dhe Zoti nuk e pëlqen njeriu egoist. Një tjetër pyetje është, ç'të bëjmë kur njerëzit na përbuzin, na akuzojnë pa të drejtë? Zoti e tha, në këtë botë është e pamundur të mos vinë skandale. Prandaj kjo nuk është një botë e përsosur, është një botë me kontradikte, është një botë me keq kuptime, por ne duhet kemi parasysh se edhe nëse ne bëjmë diçka të mirë dhe përflitemi ose dhe përndiqemi, nuk duhet çuditemi për këtë. Shikoni çfarë na thot Zoti nëpërmjet gojës së apostull Pavlit. Nëse dikush të godet në faqen e djathtë, kthej edhe tjetrën, thot Krishti. Dhe nëse dikush të çon në gjyq për të marrë këmishën, lëri edhe xhaketën. Pra Zoti na thot që mos ta kundështojmë të keqen. E keqja do vi është e padiskutueshme, sepse jetojmë në një botë ku sundon mëkati. Prandaj që ta përballojmë të keqen, ne nuk duhet t'i japim rëndësi asaj. Përkundazi, duhet ta nënvlerësojmë atë. Vazhdon Krishti dhe thotë: "Bekoni ata që ju mallkojnë, bëjni mirë atyre që ju urrejnë. Luteni për ata që ju trajtojnë dhe ju padrejtojnë, që të bëheni fëmijë të Atit tuaj qellor, sepse
A i bën të lindë djeli mbi të mirë dhe mbi të këqij dhe dërgon shiu mbi të drejtë dhe të padrejtë. Pra këto janë fjalët e Krishtit. Tani shikojmë çfarë thotë apostulli Pavli, siç tham dhe në fillim, që quhet edhe goja e Krishtit. Nëse dikush nga ju ju bën keq, mos e shpaguani thotë, të keqen me të keqeni. Kujdesuni të bëni të mirën të gjithë njerëzve. Mos u përpiqni të dashur të merrni hak, sepse kjo është punë e Perëndisë në orën e gjykimit. Prandaj të dashur më Krishtin, ajo që ne mund të bëjmë më mirë për ta parandaluar një të keqe është që ta nënvlerësosh atë, mos t'i japësh rëndësi dhe ta lëshosh veten në përkujdesjen e Perëndisë dhe të besosh në drejtsinë e Perëndisë. Çfarë ka më shumë të rëndësishme për shpëtimin tonë? Gjëja më e rëndësishme për shpëtimin tonë është lutja. Pse është lutja? Sepse nëse për shpëtimin tonë na duhet besimi dhe virtutet, por ne duhet dim se besimi dhe virtutet nuk vinë pa u lutur. Besimi dhe virtutet janë dhuratat Perëndisë dhe Perëndia jep tek ai njeri që lutet. Shikoni çfarë thot Zoti Jezu Krisht. Kërkoni dhe do t'ju jepet. Trokisni dhe do t'ju hapet. Prandaj edhe Shën Ioani Shkallës në librin e tij Shkalla ai na thot që lutja është nëna e të gjitha virtuteve. Patës një dhurat nuk mund marrim nga ati qellor. Asnjë vepër të mirë nuk mund ta kryejmë. Asnjë hap nuk mund të bëjmë në jetën shpirtërore. Dhe sigurisht që kështu ne nuk mund të shpëtojmë. Prandaj të dashur më Krishtin, shumë e rëndësishme është lutja. Lutja është frymëmarrja e shpirtit. Lutja është ajo që ne i drejtojmë Perëndisë dhe nëpërmjet lutjes marrim ato çfarë i kërkojmë Perëndisë dhe ato që janë të nevojshme për shpëtimin tonë. Kështu që nëse ne do neglizhojmë lutjen, është sikur neve të mos marrim frymë, ose është sikur ne të mos ushqejmë trupin tonë. Patjetër që neve nuk do të kemi një jetë normale dhe rrezikohemi edhe të vdesim. Kështu ndodh dhe me shpirtin. Ku një besimtar nuk lutet, edhe atë që ai ka marrë dhe ajo do t'i merret, edhe ai dal nga dal do atrofizohet shpirtërisht, dhe do humbasi besimin, do humbasi virtutet dhe do vdesi shpirtërisht. Prandaj lutja duhet të jetë e vazhdueshme, e përditshme. Duhet kemi patjetër një program lutje. Lutja nuk është diçka që ti e bën kur e ndjen për të lutur. Lutja nuk është argëtim. Lutja është detyrim shpirtëror. Lutja është ushqim i shpirtit, është frymëmarrja e shpirtit, është nëna e të gjitha virtuteve. Prandaj duhet kemi një program të lutjeni në mëngjes dhe në darkë. Të gjejmë pak kohë për Perëndin. Dhe patjetër që duhet shfrytëzojmë dhe ditët e shenjta, sidomos ditën e diel që është një ditë e përcaktuar për Zotin që neve duhet shkojmë që herë në mëngjes në liturgjinë minore të marrim pjesë në lutjen zyrtare të kishës edhe në misteret e shenjta. Çfarë është gëzimi? Gëzimi i vërtet dhe i përsosur është fryt i shpirtit shenjtë. Janë frytet e shpirtit shenjtë, dashuri, paqe, gëzim, edhe vazhdojnë dhe frytet e tjera. Zoti i jep gëzimin tek ata që i besojnë atij, që janë në kungim me atë. Këtu bëhet fjalë për gëzimin e Krishtit, nuk bëhet fjalë për një gëzim që i jep bota, një gëzim i çastit, i momentit, por është një gëzim që i jep Zoti, një gëzim i Krishtit që jetë te besimtarët e tij, i cili nuk humbet edhe përballë vështirësive. Një tjetër pyetje është shenjtorët e Perëndisë të cilët banojnë në qiell, a i din se çfarë bëhet në tokë? Do gjenë nga kryojt ideja nga që nuk shikojmë botë shpirtërore, nga kryojt ideja si ku ne imi të vetëm në të botë, si kur askush nuk nga shikojnë, askush nuk nga digjonë. Kjo kryon dy si gjëndje. E para, ne duke menduar se askush nuk nga shikojnë dhe nga digjonë, ne mund bëjmë disa gabime të fsheta, ose bjem në i lojt dëshpërimi duke menduar se imi të vetëm. Por të dashur më Krishtin, e para do dim se Perëndia është i ku do ndodhur. Nuk ka vënd që nuk është Perëndia. Në qenë, në tokë, edhe në fersh, Zoti. Por, do dim dhe këtë, edhe shenjtorët janë, jo si të kundëndodhur si Perëndia, por ata janë të ndodhur në ato vende që i cakton Zoti dhe me anë të shpirtit shenjtë, ata marrin informacion për jetën tonë.
Ashtu si neve interesohemi për të afërmit tanë, të cilën nuk i kemi afër, por interesohemi të komunikojmë me ata, me anë telefonit ose diçka tjetër, kështu edhe shenjtorët interesohen për neve, sidomos për ata besimtar që i lutën shenjtorëve, që i kërkojnë ndihmën e shenjtorëve. Kështu që ata, të ndriçuar nga hiri i Shpirtit Shenjt që i di të gjitha, marrin informacion për gjendjen tonë, për nevojat tona dhe për lutjet tona dhe ja drejtojnë ato Perëndis. Prandaj është shumë e nevojshme të dashur më Krishtin që ne t'i nderojmë shenjtorët, t'i lutemi shenjtorëve, sepse vetëm kështu ja, ata ndërmjetojmë për ne tek Perëndia dhe shumë gjë e madhe të kesh mik një shenjtor. Një tjetër pyetje është në mbretërinë e qiejve shpirti do të ngazëllohet bashkë me trupin apo i vetëm? E kemi thënë dhe në emisione tjera që ne presim ardhjën e dytë të Zotit dhe në ardhjën e dytë të Zotit do kemi edhe ngjalljen e të vdekurve. Pra, shpirti që është ndarë nga trupi, flas për një njeri që ka vdekur, është larguar nga kjo jetë, shpirti është në një vend që e ka caktuar Zoti, në një gjendje paraprake, ose parashijon parajsën, ose parashijon ferin. Por, do dim se njeriu vetëm me shpirt nuk është njeri plot, është një lloj fantazme, sepse qëna njerëzore është psikosomatike, është shpirt, trup. Kështu që trupat të cilat janë në përvare, presi një ditë të ngjallen me urdhën e Krishtit. Ashtu siç i tha Lazar, dil jashtë, ashtu do të thotë me urdhën e tij, me zë kryeëngjëlli, që të gjithë të vdekurit të ngjallen dhe do dalin nga varret e tyre. Shpirtët do bashkohen me trupat e secilit që ka trupin e vet dhe shpirt dhe trup do bashkohen dhe do paraqiten përpara Zotit, por të gjykuar për veprat e mira dhe për veprat e këqija. Dhe njeriu do të përjetoj parajsën, do të shijoj parajsën, jo vetëm me shpirt, por dhe me trup, sepse kështu është qenia e plot njerëzore, por ashtu edhe do të vuaj ferrin. Do dim se trupat në ngjallje në të vdekur nuk do jenë trupa material si që kemi ne, por do jetë kjo materie e transformuar, e shpirtërizuar, pra që nuk do të ketë këto kufiza, nevoja për të ngrënë, për të marrë frym, ose do jetë një trup i vdekshëm, po do jetë një trup që do jetë mbi ligjit të natyrës dhe do jetë një trup i pavdekshëm. Prandaj, të dashur më Krishtin, ne presim ngjalljen e të vdekurve dhe të para që do ngjallen do jenë shenjtorët, që do shkërqejnë si dielli në mbretërinë e Zotit, po ashtu të drejtët, besimtarët dhe të gjithë njerëzit dhe secili do të ndahet sipas besimit dhe gjendjes së tij shpirtërore dhe veprave që ai ka bërë. Vetë Zoti Krisht na ka paralajmëruar për këtë. Në ngjallën e të vdekurve, ai na thotë që njerëzit do t'i ngjajnë ëngjëve. Çto të thotë? Ashtu si ëngjit nuk kanë nevoja materiale, dhe aq më tepër ata nuk kanë nevojë të bashkohen, të shtohen si bën njeriu që martohet dhe shtohet, kështu do jetë edhe njerëzit në mbretërinë e Zotit. Pra, ata nuk do kenë nevoja fizike, por dhe nuk do kenë dhe nevojë të martohen dhe të shtohen. Shikoni çfarë thotë tek Ungjilli sipas Lukajt. Ata që do dënjësohen të ngrihen së vdekush dhe të jetojnë në botën e ardhshme, as do të martohen. Dhe kjo do të ndodhë sepse ata do të jenë si ëngjit. Prandaj, të dashur më Krishtin, ne presim ngjalljen të vdekurve, presim që trupat të bashkohen me shpirtrat dhe trupi do jetë po ky trup i transformuar, nuk do ketë vetëm marrëdhënie ose bashkim trupor siç kemi në këtë jetë, sepse ky do jetë i panevojshëm në mbretërinë e Zotit, që është një mbretëri e përjetshme. Si të gëzohemi kur kemi hidhërime dhe na kap dhimbja? I krishteri vërtet gjithmonë gëzohet, si thotë apostulli Pavli, gëzohuni në Zotin. Patjetër që neve kur na kapin hidhërime dhe vuajtjet, këto nuk janë gjëra të mira. Dhe ne nuk më themi se s'na ka ndodhur asgjë. Por, neve si besimtar duhet patjetër të kujtojmë të mirat e mëdha që na ka dhënë Perëndia në këtë jetë. Patjetër që ne duhet të gëzohemi sepse ne me hirin e Perëndis jemi larguar mashtrimit dhe kemi njohur të vërtetën, si thotë dhe Zoti Krisht, nëse do njihni të vërtetën, e vërteta do t'ju lirojë. Pra ne njohim Zotin e vërtetë, ne njohim rrugën e shpëtimit. Përveç saj, ne me anë të hirit të Shpirtit Shenjt kemi kuptuar kotësinë e kësaj jetës, kemi kuptuar që kjo jetë është e përkohshme dhe ne përgatitemi për të hyrë në jetën e përjetshme. Prandaj dhe nuk japim shumë rëndësi si kënaqësive, po si hidhërimeve të kësaj jete. Ne duhet dim
për të gëzuar se hidhërimi dhe sprovat dhe dhimbjet në këtë jetë janë si thashë të përkohshme, por ato na përgatisin një gëzim të përjetshëm. Shikoni çfarë thotë apostulli Petru në letrën e tij. Krishti i duroi pësimet për ju, duke ju lënë shembullin e tij, që të esni dhe ju në gjurmët e tij. Po ashtu vazhdon. Prandaj, gëzoni që merrni pjesë në pësimet e Krishtit, sepse kështu do të mbusheni me gëzim dhe ngazëllim kur të zbulohet lavdia e tij. Prandaj, neve i imposhtim hidhërimet e kësaj jete me shpresën e jetës së përjetshme, me shpresën e ardhjes së dytë të Krishtit, me shpresën e krijimit të ri, me shpresën e mbretërisë së Zotit e parajsës qellore që Krishti thotë nuk do të ketë më lot hidhërim, vuajtje, mundim dhe vdekje, vetëm gëzim dhe jetë të përjetshme. Kjo pra na jep atë gëzimin edhe përballë sfidave, vështirësive, hidhërimeve, smundje, edhe përballë vetë vdekjes. Çdo të kuptojmë ne që të kuptojmë shkrimin e shenjtë. Shkrimi i shenjtë është fjala e Zotit. Ne dimë se fjala e Zotit është një fjalë e mistershme, e thënë nga Perëndia. Por patjetër që Zoti na e ka dhënë neve këtë fjalë që neve ta lexojmë, ta kuptojmë, ta përjetojmë dhe ta zbatojmë. Por nuk është e lehtë të kuptosh fjalën e Zotit. Nuk lexohet shkrimi i shenjtë, Bibla ose Ungjilli, sikur po lexon një gazetë, sikur po lexon një roman. Je duke lexuar fjalën e Zotit. Pra Perëndia të ka dërguar një letër. Dhe Perëndia është inteligjenca superiore. Kështu që për ta lexuar dhe kuptuar fjalën e Zotit nuk mjafton vetëm të kesh mendje, të kesh tru, por çfarë kërkohet? Të kesh një zemër të pastër nga pasionet. Shën Johani i shkallës na shkruan për këtë temë duke na thënë: kërko të ndriçohesh për fjalët e shkrimit, të cilat janë fjalë të shëndetit shpirtëror, më shumë me lodhin asketike se me libra. Pra, sa më shumë që njeriu të pastrohet nga pasionet, sa më tepër ai i largohet mëkatit dhe me hirin e shpirtit shenjë fiton mbi mëkatin, aq më tepër mendja e tij ndriçohet, shenjtërohet dhe aq më tepër mendja e tij bëhet e aftë për të kuptuar fjalët e Zotit që janë dritë. Prandaj të dashur më Krishtin, kur duam të lexojmë fjalën e Zotit, është mirë që ne të bëjmë një lutje paraprake, është mirë që neve të kuptojmë çfarë jemi duke bërë në këtë çast, jemi duke fol, duke dëgjuar Perëndin, dhe patjetër duhet të jemi dhe të përgatitur. Kështu që në qoftë se ne kemi një jetë të turbullt, një jetë me mëkate, një jetë me pasione, sa do që ta lexojmë fjalën e Zotit, jo vetëm nuk do ta kuptojmë, por do skandalisemi nga fjalë e Zotit dhe do japim një kuptim gabuar, pra do krijojmë rryma heretike. Dikush ka thënë që fjala e Zotit nuk gabon, por interpretimi i tij sjell në gabime. Sot fatkesish ka shumë tash të quajtur krishterë që nuk janë krishterë ortodoks, por pretendojnë se janë krishterë të vërtetë. Këta quhen heterodoks, jo ortodoks, këta janë heretik, të cilët e kanë marrë fjalën e Zotit, por duke qenë se janë të mbushur me pasione, me mëkate të papendura, mendja e tyre është errësuar dhe kanë interpretuar gabim fjalën e Zotit dhe kështu kanë krijuar kishat heretike ose të ndara nga kisha ortodokse. Prandaj të dashur më Krishtin, që të kuptoni fjalën e Zotit, duhet juve dhe unë të pastrojmë zemrën nga pasionet. Atëre fjala e Zotit bëhet e kuptueshme. Dikush ka thënë teolog është ai që ka një lutje të pastër. Pra, nuk është teolog thjesht ai që mëson në shkollë, në një universitet, merr një diplomë. Teolog është do besimtar me mendje për ulur dhe me zemër të pastër. Ai kupton fjalët e Perëndisë. Dhe ai bëhet i aftë po nga hiri i Shpirtit të Shenjtë ti transmetoj këtë fjalë edhe tek të tjerët. Pse Perëndia na fshet ditën e vdekjes? Të gjithë neve një ditë do të vdesim. Vdekja është një borxh i pashmangshëm dhe duhet se vdekja nuk erdhi nga Zoti, por është aksident në jetën tonë. Pra erdhi për shkak të mëkatit së gjyshor dhe për shkak të gjithë mëkateve njerëzore. Pra tjetër që vdekjen duhet ta përballojmë. Por njerëzit ka një pyetje, pse Zoti nuk na jep ditën e vdekjes, por na i lë atë në padije. Patjetër që Perëndia çdo gjë që e bën për të mirën tonë. Edhe e fshehtësia për ditën e vdekjes është për të mirën tonë. Në qoftë se ne do të dinim ditën e vdekjes, ne do të abuzonim me këtë ditë. Për shembull, në qoftë se dikush do mendonte se do të vdiste një moshë të madhe, do vdiste plak. Patjetër ai do abuzonte, pra që do thonte, ai do thoshte, un kam kohë, le të kënaqem me kënaqësitë, pasionet e kësaj bote, të bëj mëkate, sepse kur të vi
ora për të vdekur, për para se të vijë ajo orë, unë do shkoj të pendohem, të rëfem, do shkoj në kishë, e do bëj një jetë si që do Zoti. Kështu që ata do abuzonin. Po ashtu, dhe në qovë se dikush do merte verë se do vdiste i ri, a i do bitë në dëshpërim dhe do blasfemon dhe Perëndin, duke thëmë Perëndin ma ke bërë padrejtësisht në jetën time, disa i ke lejuar të rojnë shumë, kurse mua më ke lëmë kaq pak vite. Prandaj, Perëndia nuk na i lejon, dhe Perëndia e di në gjithë diturin e ti se sa duhet të jetojmë, sa është e nevojshme të jetojmë për të mirën tonë, për të pregatitur, për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë. Prandaj të dashur më Krishtin, Zoti nuk na jep ditën e vdekjes për të qenë gjithmonë gati. Ai na thot në një fjalë të tij, rrini zgjuar dhe jeni gati sepse nuk e dini kur vjen i Zoti i shtëpisë. Fjala rrini zgjuar jeni gati, buni gati për vdekjen. Ne lutemi në liturgjinë ynore, themi të kemi një vdekje të krishterë me paqe, pa dhimbje, faqebardhë. Kjo pra është gjithë jeta jonë. Jeta jonë është përgatitje për të vdekur, sepse vdekja nuk është asgjësim, nuk është fundi jetës. Jeta është vdekja, më falni, është fillimi i jetës shpirtërore. Prandaj në kishën tonë neve kujtojmë ditët e shenjtorëve në ditën që ata kanë vdekur, sepse ajo është dita që ata ikën nga kjo jetë e përkohshme dhe kotë dhe hyn në jetën e përjetshme. Prandaj qëllimi është të përgatitemi si të vdesim, të kemi një vdekje të krishterë. Por edhe diçka tjetër, duke mos ditur ditën e vdekjes, ne duke qenë gjithmonë gati, ne jo vetëm përgatitemi vazhdimisht, por kjo na nxit që të bëjmë edhe vepra të mira. Pra, Zoti nuk do vetëm të na shpëtoj, Zoti do të na lavdëroj, na kurorzoj, na hapi nder, na hapi pasuri të përjetshme. Prandaj nuk na e lejon ditën e vdekjes që ne të jemi gjithmonë të tensionuar në kuptimin e mirë të fjalës, të jemi gjithmonë gati dhe të jemi gjithmonë në gatishmëri për të bërë punë të mira. Dhe diçka tjetër, vdekja është e frikshme, është një misteri frikshëm, sepse nuk e krijoi Zoti, por erdhi si pasojë e mëkatit. Prandaj, të gjithë njerëzit përpara misterit të vdekjes kanë frikë. Dhe vetë Krishti, kur pa Lazarin që kishte vdekur, qau, sepse poshtë kishte rënë natyra njerëzore, krijesa e tij më e dashur, sepse vetë emri Lazar përkthehet miku i Perëndisë, kishte rënë kaq poshtë. Por edhe Krishti kur ishte përpara vdekjes, ai u lut Atit, Ati im, nëse është e mundur largoj këtë kupë dhërimi nga mua, po jo si dua unë, po si don ti. Pra ai si njeri tregoi se vdekja nuk është diçka që neve si në një farë mënyrë duhet gëzohemi se po vdesim. Vdekja është shpaga e mëkatit, është pasojë e mëkatit, është diçka e hidhur. Por në qofë se neve do të adinim ditën e vdekjes, në do ishim me angthin që do prisim atë ditë, kështu që Perëndia nuk na i ka lejuar që të na eqi dhe angthin e vdekjes. Prandaj, të dashur më Krishtin, mos besoni në qofë se ndonjëherë në një ëndër, ose një fallxhor, ose dikush, ju thot, boni gati se për kaq kohë do vdisi. Ju gënjen djalli, kërkon t'ju friksoj, kërkon t'ju dëshpëroj. Pa tjetër që Zoti e tregon ditën e vdekjes, e tregon tek ata shpirtra të cilët janë përgatitur, e ka kuptuar kocinë e kësaj jetë, janë mbushur mirën e shpirtit shenjtë, e duan Perëndin për mbi jetën e tyre dhe këta nuk kanë frikë nga vdekja. Këtyre ja u tregon Zoti, bëu gati se për kaq kohë do vdesësh. Po, këta nuk janë si njerëzit e zakonshëm, këta janë shenjtor, prandaj shikojmë që Perëndia nuk na e ka lejuar të dimë ditën e vdekjes në ekonominë e tij, sepse kjo është në të mirën tonë. Shikoni çfarë thot Siraku. Çfarëdo që bën, kujto fundin e jetës sate dhe nuk do të mëkatosh kurrë. Pra, duke mos ditur ditën e vdekjes, ne gjithmonë jemi në gatishmëri por mos bëjmë mëkate, sepse dita e vdekjes mund të jetë sot, mund të jetë në mbrëmje, mund të jetë në mëngjes. Edhe Shenandoni i Madh ka thënë, nëse ti kur shtrihesh në krevat dhe nuk mendon se kjo mund të jetë nata e fundit e jetës sonë dhe do vdesësh, ti nuk je i krishterë. Po ashtu, në qose ti ku gdhijesh në mëngjes, nuk mendon se kjo mund të jetë dita e fundit e jetës sonë, prap ti tu nuk je të krishterë. Nuk je i krishterë. Një tjetër pyetje është, kur mendoj se nuk kam asnjë talent, ose talent, apo dhonti, a është ky mëkat? Pa tjetër që ka njerëz që ankohen në jetën e tyre, si kur Perëndia i ka lënë pas dore, të gjithë ju ka dhënë shumë, kurse ati i ka dhënë pak. Ky është një mëkat sepse Perëndia në ekonominë e vet, duke pasur të njëjtën dashuri për gjithë njerëzit si një prind që ka shumë fëmijë, të gjithë ju ka dhënë nga një dhuratë. Por çështja është se Perëndia nuk i jep të gjithë njerëzit të njësoj. Perëndia ndan dhurata sipas kapacitetit, trashëgimisë që ata kanë dhe mundësive që ata mund bëjnë. Dhe ne dimë dhe parabolën e talentave. Pra,
një zotëri kishte 3 shërbëtor, një i dha 5 talanta, tjetri i dha 2, tjetri i dha 1. Por ati që kishte marrë shumë talanta kishte përgjegjësi. Ai nga 5 do të bënte 10, ai që kishte marrë 2 do të bënte 4 dhe ai që kishte marrë 1 do të bënte 2. Pra çështja është, ai që ka shumë talanta, ai ka shumë përgjegjësi. Prandaj mos lakmoni një njeri, mos e keni zili kur shikoni që ai ka shumë dhurata, po duhet dini se ai ka shumë përgjegjësi, Zoti do t'i kërkojë shumë. Dhe nëse shikoni jetën tuaj që keni pak talanta, falenderoni Zotin sepse Zoti nuk do t'i kërkojë shumë nga ju. Por e rëndësishme është që ne duhet të dimë se të gjithë kemi nga një talent, të gjithë kemi nga një dhuratë. Çështja është që ne duhet ta vëmë në punë atë. Kjo është përgjegjësia jonë. Problemi është ku neve ndjejmë se nuk kemi talanta, tregon se atë talent që na ka dhënë Perëndia, atë talent neve e kemi shpërdoruar ose nuk e kemi shufëshuar. Ngjajmë atë shërbëtorët që e ka futur talentën dhe e ka groposur. Dhe kur është Zotria ia dha prap talentën, po për këtë ju dënua. Kështu edhe neve, kur talentet që na jep Zoti e groposim për shkak të përtacisë, ne e humbim edhe atë që kemi. Cilat janë pasojat e mëkatit? Ai që mëkaton shke ligjin e Perëndis, shkruan Ungjillori Joan. Mëkati është palisi. Por aty ku ka mëkat, ka anomali, çrregullim, kryengritje, anarki. Dhe aty ku ka ligj, por ky ligj shkelet, atje patjetër ka akmarrje, hidhërim dhe vajtim. Prandaj, duke parë një shoqërinë tonë që është një shoqëri e cila ecën në mëkat dhe shkel ligjin, ne shikojmë se është rritur padrejtësia, shfrytëzimi, imoraliteti, vjedhja, grabitjet, vrasjet dhe krime dhe mëkatet pa dëgjuara që kishim bërë brezat më përpara, sepse sa më tepër mëkatojmë, sa më tepër të largohemi nga ligji i Perëndis, aq më tepër ne shtazohemi, madje ne kalojmë dhe shtazme dhe ne bëhemi një natyrë perverse. Prandaj të dashur më Krishtin, mëkati është diçka e frikshme. Është ne duhet i shmangim mëkatet ashtu siç i shmangemi dhe helmi të gjarprit, sepse mëkati jo vetëm që e vështirëson jetën tonë, e shkatron jetën tonë doksore, por mëkati është një vdekje shpirtërore, është vdekje e përjetshme. Prandaj shikoni çfarë thot apostoll Pavli. Ini shërbëtor e të atij që i bindeni, ose të mëkatit për vdekje, ose të bindjes për drejtësi. Një tjetër pyetje është në lumërimet e dy të Zotit, thuhet lum ata që mbajnë zi sepse ata do të ngushëllohen. Për çfarë thot Krishti? Mos thot për ata që qajnë, që uraviten gjithë ditën sepse nuk arrin ato që duan, ose dhe për ata që mbajnë zi për njerëzit e tyre të afërt, që shkojnë nëpër varreza ose në shtëpi dhe qajnë e vajtojnë se kanë humbur prindit të afërmit e tyre. Jo, nuk e thot Zoti për këto lloj lotësh, sepse këto lotës janë lot egoizmi, janë lot dëshpërimi. Zoti flet lum ata që vajtojnë për mëkatet e tyre dhe për mëkatet e të tjerëve. Pra, janë njerëz besimtar që e kuptojnë që me mëkatet e tyre janë larguar nga Perëndia, e kanë humbur dashurinë e Perëndis, e kanë hidhuruar Zotin. Dhe këta qajnë dhe vajtojnë që të kërkojnë falje Zotit, që të bashkojnë përsëri me Zotin. Po ashtu, jo vetëm për vete, ta qajnë dhe vajtojnë dhe për mëkatet e botës, sepse i ndjejnë të tjerët si të afërmit e tyre, si veten e tyre, dhe i kërkojnë Zotit, ashtu si ti, o Zot, je i mëshirshëm me mua, treguje i mëshirshëm edhe me njerëzit. Këta patjetër që janë të bekuar dhe patjetër që do ngushëllohen. Me çfarë ngushëllimi? Me ngushëllimin e jetës së përjetshme, e gëzimit të përjetshëm. Prandaj të dashur më Krishtin, gjëja më e rëndësishme dhe pasuria më e madhe në këtë jetë janë lotët e pendimit. Tregohet një herë një histori për ta mbyllur dhe bisedën për sot. Perëndia bën një konkurs, konkurs me angjëllë dhe tha kush do shkojnë në botë dhe do më gjejtha gjën më të mirë dhe patjetër unë do jap një shpërblim. U nxituan angjëjt për vajtur në botë dhe vajti njëri dhe shkoi tek një martir që ishte duke një luftëtar që ra në betejë. Patjetër ai vajti mori pikën e gjakut që doli nga trupi i tij munduar dhe ja çoi Zotit. Pika e gjakut u kthye në një rubin, dhe gjithë angjëjt mendonin se kjo ishte gjëja më e mirë në botë. Dhe Zoti tha: "E mirë është kjo që ke marrë, po nuk është më e mirë." Dikush vajti dhe shkoi te një njeri, një puntor i cili ishte duke punuar, duke menduar për një vepër të mirë dhe nga balli i tij doli një djersë e ndershme. E mori këtë djersë dhe
Kjo djersë në sytë në duart e ëngjit u kthye në një gur të çmuar. E çovi përpara Perëndisë dhe gjithë menduan se kjo do ishte si them gjëja më e çmuar në botë. Por Zoti tha, "E mirë është, po jo më e çmuar." Erdhi ëngjëlli tjetër dhe ai kishte vajtur në një kishë dhe kishte parë atje dikush që po pendoi përpara atit shpirtëror dhe nga sytë e tij po dilni lot. Atëherë ëngjëlli mori këtë lot, i cili në duart e ëngjëllit u kthye në një diamant dhe këtë diamant e çoi përpara Perëndisë. Dhe Perëndia tha, po tha, kjo është gjëja më e çmuar në botë, lotët e pendimit. Prandaj të dashur më Krishtin, edhe sot në këtë situatë ku ndodhet bota, në këtë të keqe të madhe, në këtë pandemi, nuk është shpëtimi thjesht me masa mbrojtëse, siç po shikojmë sot, ose thjesht me vaksinim ose diçka tjetër. Shpëtimi është me lotë pendimi, sepse gjithçka që ka ardhur për shkak të mëkateve tona. E kemi zëmëruar Perëndin dhe Perëndia lejoi që të vijë kjo e keqe. Dhe nëse ne duam që kjo e keqe të largohet për ne, për fëmijët tan, për brezat që do vinë, patjetër që kjo e keqe largohet me lotë pendimi, sepse kjo është gjëja që pëlqen më shumë Zoti, kjo është gjëja më e çmuar që ne mund t'i japim Perëndisë. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emision tjetër. Deri atëherë, miropafshim.